ku në polici tingre gishtat me bashën, korçari Ilir Vrenozi i bën thirrje të birit, po të përdorin, mua më denoncoi Saliani. Duket se përplasja mes demokratëve të cilët janë ndarë mes dy kampeve, mes kreut të Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe ish kryeministrit Sali Berisha, me sa duket është futur edhe në familjet shqiptare. Rasti më i fundit vjen nga Korça, ku Ilir Vrenozi, mbështetës i Berishës, është shoqëruar në komisariat sepse priti Bashën me protesta, ndërsa i biri ishte në sallë, i pranishëm, madje pjesë e panelit të krye demokratit. I biri Enri Vrenozi ishte një prej panelistëve në takimin e Bashës, ku bëri thirrje për të rikthyer shpresën për të rinjt në vend. Vetëm në qoftë se vazhdojmë të rim të bashkuar, duke zgjedhur të ardhmen dhe duke hedhur syt nga një lider që mbështet të rinjt, punojmë për një Shqipëri si e gjithë Europa, u shpreh Enri Vrenozi gjatë fjalës së tij në takimin me Bashën. Konflikti me të birin e ka bërë të ditur vetë përmes rrjeteve sociale vetë korçari Ilir Vrenozi, cili famën e mori kryesisht për videot kundër kryeministrit Rama, ndërsa sot është rreshtuar edhe kundër kreut të Partisë Demokratike, duke përkrahur ish kryeministrin Berisha. Reagimi i plot. Djali im, në të njëjtën kohë që unë isha i shoqëruar në polici, sepse më denoncoi Saljani dhe kompani, se do godisja me vezë Bashën, ti ringre gishtat me këta që hedhin gaz mbi baban tënd dhe shoqërojnë 4 orë në polici. O djali im, nuk e kupton që ata po të përdorin, ke 3 ditë që s'ke ardhur në shtëpi, apo mos vallë të kanë bërë ndonjë vaksin morbir? Enri Vrenozi e more vesh që unë isha i shoqëruar në polici dhe zgjodhe të shkoje tek Basha, se sa të vije në komisariat të interesoheshe për baban tënd. Faleminderit bir për respektin. Kur Basha me këtë që bere, do me thënë, ja zekti qoftë. Me këtë që bere, ja zekti qoftë. Me këtë që bere, ja zekti qoftë. Si jo më fut mua në polici, ore. Po mua s'më futin polici e dirama, mo. Vërtet, kur beri, jo më vërtet, kur beri e dirama, kur bende e dirama miting, përshemu në parti sportit, ose në parkurinia, kur bende e dirama miting, po më zinë dhe policia në lëndin e lotëve më të shmoa Ilir Vrenozi, po, mos kaloni ande për sigurin tuaj. Po. Mos kaloni ande për sigurin tuaj. Tashi, ti... Kështë dalë pisa.